1% e buxhetit shtetit shkon në mjedis. 1%. 1% është. Do thotë vetëm 1% e buxhetit të shtetit ton shkon në mjedis. E në anën tjetër 400.000 makina janë ose më shumë, së cili paguan 10 euro taksë ekologjike. Të paktën që ato mjetë me i kthy në investimin mjedis. Çka po do të thonë? Do të thonë parë që paguim na. Ato shkojnë për çat qëllim, ato nuk shkojnë për çat qëllim. Ato shkojnë për çat qëllim. Ato shkojnë për çat qëllim. As gjoba, ato shkojnë 1% e buxhetit 400.000 vetura. Me 40 euro fix, absolutisht mandej gjobat, mandej gjithçka për pëlqimin mjedisor, leje mjedisore, gjithçka çka paguhet në emër të mjedisit shkon në buxhet qeverisë dhe mandej qeveria në bazë të politikave të saj e orienton. E fatkeqësisht as të kaluarën, as tash mjedisi nuk është kërka. A pi bjen kjo Luan që në muj mos pi pagu qa takse këtë gjike, muj me refuzu. Nuk po shpër me fillu një fushat e cila... Pse, se në që se po më thu takse këtë gjike o ka shkru në që aty, qote takë të rani e këtë gjike, të mjedisi, mos ma qëtë i ka tjetër. Ose së vichë e hek, nuk thu takse këtë gjike, vishë thu takse shtetit. Takse shtetit, uj që atë e bani tjetër e vendos. Pa ditë sa kohë ka që na e kërkuj me kofondin. Ekofondin. Po, është një fond i posaçëm, që e kanë shumë vende, sidomos Banka e Bashkimit Evropian më të gjitha, ku secili kontribut i ne qytetarëve që japim në emër të ndotjes mjedisit që e bëjmë. Pra që e tha makinat, mirë po edhe taksat tjera cilat paguhet qoftë për biznesit, qoftë për aktorëve tjerë, të shkojnë në atë fond dhe mandej qeveria, institucionet, ato i kthejnë në investimin mjedis. Nuk bëhet. Kujnë e keni kërku? Ministrisë për kace, pra kjo do duhet njëse për Ministrisë Mjedisit. Që sa ku për shambull? Që 20 vjetë. Qysh? Këtë gjithë. Që prej, nëse nuk ga bëj njerë është një cu dhe atë kanë getë, sepse ka qenë një loj përgjigjës që Ministria Financave, po thëtë këtë i bugjetor, këto kamuflimi që zakonisht ne i dëgjojmë kërë ata nuk dojnë me krypon. Kushtetu të ndronë, kur është interesi i shtetit. Lere mo, një nën i caktu mi një legjit. E kush nuk ka interes, bre, doan me që një ambient. Po kjo është e pakuptushme, pikrështë këtë pykje bërë dhonë, ata njës jetojnë këtu. Doan gjitë a qka? Pas doan gjitë si pengonë, se të e pedonin, po të i beti dhe nërë që ato i pak i shkungë të mëshni. Êshtë situatë jo e mirë, dhe prandaj po them, kjo është të i pak krejt këto mos veprime, atër është doshë më së mundalë. Se të thëmë të drejten, nuk kisha me ndu që 12 vjetë kemi me zhvillu aktivitete të regullta të formës njëjtë për këtë problematikë. Ka me ndu që ka mu zhjithë ma herë. E pse, Luana, nuk i morëm shtu praktika që i do tonë, se ti për eko, që shi the, që të bugjetin po, që përmen, eko fondin, a the që është praktike e vendë të vesë. Po, më dhe molizi. Edhe Malizie ka. Malizie ka, Macedonia o proces. Pse na nuk i marrim shtu praktika? Po them, nuk i marrim sepse nuk ka vullnet politik për ta zgjidhur këtë problematik dhe është kriju një farë praktike e keqe që zgjidhja e këti problemi lidhet me fonde e fondet duhet të vinë pa tjetër prej vendeve tjera, po tjenë donacione. Jo taksa tona. A jetu më thonë, Luan, që tash nuk po dalëm na qytetartë ves nën dëtsë. Jo, qytetari është vetëm njeri prej. Njeri prej. është vetëm njeri prej. Se s'paska politika... Por qytetari e ka një faj për bindjen time që nuk interesohet. Normalisht mund tjene arsyet e ndryshme, qofshin ekonomike, qofshin tjera, tani më edhe politike. Mirë po, qytetari duhet jetë aktiv. Dhe qytetari duhet të kërkoj shërbim. Qytetari nuk duhet me hudhë bërlogun në atyrë vetëm pse institucionet s'po punojnë. Nëse për një me qytetari dënë me bo kontribut, mësë me postuve që i Facebook, po me marë ato mbeturinë dhe me i qu para derës qoftë komunës, qoftë të Ministrisë për Kace, dhe atyre me ju tërgu që kjo qështë është problemë.